Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, tha sot se Kosova është e gatshme për bisedime dhe arritjen e një marrëveshje përfundimtare me Serbinë, e cila sipas tij do të bekohej nga presidenti amerikan Donald Trump. Ai bëri këto komente në fjalimin e tij vjetor në Parlamentin e Kosovës, në të cilin foli edhe për sfida tjera siç janë lufta kundër korrupsionit, integrimet evropiane dhe arritja e një pajtimi të përbashkët të partive politike. Presidenti Thaçi tha se Kosova ka përkrahjen e botës për të arritur një marrëveshje përfundimtare me Serbinë, ndërsa ai bëri jehon letër së dërguar nga presidenti amerikan Donald Trump për të çuar përpara këtë proces. Kosova zotohet se do të arrijë marrëveshje finale me Serbinë që ne kupton. Një marrëveshje finale, një njohje për Kosovën nga Serbia, ndryshimin e rezolutës 1244, antarësimin e Kosovës në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Leadershipi dhe qytetarët e Kosovës presin me padurim bekimin e kësaj marrëveshje finale Kosovë-Serbi në shtëpinë e bardhë në leadershipin tuaj i nderuari president Trump. Presidenti tha që bërë thirrje për bashkim të forcave politike për balë bisedimeve me Serbinë. Duhet të marrim me seriozitetin më të thellë ftesën e presidentit Trump, kur thot që nxjes ju dhe liderët e Kosovës që ta shfrytëzoni këtë moment unik dhe të flisni me 20 të vetëm gjatë negociatave për paqë. Kemi pra për krajin e mikut më të madh dhe shtetit më të fuqishëm Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo në vetë ndihmë krenar si popullata me pro-amerikane në botë. Por që duhet edhe zotimin ton të shëndrojmë në veprim. Kosova e Serbia janë përfshirë në procesin e bisedimeve për të arritur një marrëveshje përfundimtare për normalizimin e marrëdhënieve, ndërsa kjo çështje po shtyhet përpara nga vendet perëndimore. Gjatë ditës, udhëhecit më të lartë të institucioneve të Kosovës dhe ekipi negociator për bisedimin me Serbinë thanë se qëllimi kryesor i bisedimeve me Serbinë do të jetë njohja e Kosovës nga Serbia, antarësimi në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, antarësimi në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Kryesuesi i ekipit negociues për bisedime me Serbinë, Shpend Ameti, tha se takimi u zhvillua për të bashkënduar qëndrimet e udhëhecve të institucioneve përballë Serbisë. Ai tha se një delegacion i Kosovës do të udhëtojë më 8 janar në Bruksel për të takuar me ndërmjetësuesit e Bashkimit Evropian. Do të mbrojmë interesat e shtetit tonë dhe do të kemi dakordancë që platformën takimit të përbashkët dhe ato që ka i themi të jenë pikat tona të përbashkët. Mendoj se tash ka dhe do të krijohet edhe më tutje shumicë edhe më e madhe dhe me transparencë do ta kemi edhe diskutimin në mbështetjen qytetare që të flasim me një zë. Thashë edhe njëherë, prezidenti shkoi, por ato që ka dëgjova sot edhe pi kryeministrit dhe pi presidentit, këta thamë jenë në mbështetje të delegacionit qytetor. Që së është ashtu që jenë në mbështetje të delegacionit, besoj që do të pajtuan edhe me ato se që ka do t'ju prezentoj delegacioni. Jo, nëse është shkëndimi territorë, nuk pajtojmë me ato që ka të delegacioni ashtë njerë. Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Levizja Vetëvendose për kundështojnë qdo pjesmarje në bisedimet me Serbinë, dërsa anulluan gjatë ditës një seancë jashtëzakonshme në Parlamentin e Kosovës lidhur me projekt marrëveshje propozuar nga Qeveria e Kosovës për zgjidhjen e problemeve me Serbinë. Seanca u bojkotua nga partitë politike në pushtet. Bisedimet ndërmjet Kosovës e Serbisë mbetën të pezulluara për shkak të tensioneve ndërmjet të dyja palëve, të cilat u shtuan muajin e kaluar pas vendimit të qeverisë së Kosovës për të vendosur tarifa prej 100% ndaj madhrave nga Serbia, si kundërpërgjigje ndaj si se shton fushatës agresive të Beogradit ndaj shtetësisë së Kosovës. Beogradi ka akuzuar vazhdimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën me heqjen e kësaj tarife. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shiu, Prishtinë.